goditës. Ja, në sensi goditës, për kusti. Unë mos e kam qenë për parë, because e kam dhe mikesh shumë shpirtërore të mirë. Por kur se unë godas në sensin godas. Interesant është. Mundohem me kap... Mi thom haluq, se s'kom qef me thom halucinacione. Haluqa? Prishtinja kina bo haluq. Edhe halucinacion mirë është. Halucinacion po diqysh i vjetër t'inglën diqysh kina bo ma një skull. Haluq. Hiku ma vure emri, kaq, mëroj. Haluqi. Unë e kisha vu Lady Gaga se do. Ja, më dhe unë e pak shkriptor, mo. Lady Gaga. Që ke fantastik me haluq. Po, pëlqem si laf. Ka gjitha me. Po mirë, neve kemi mund dalim, apo s'kemi asnjë argumenti për të... U dim gjë. Dhe është e lirshme Ti çështja. pyet shumë në mënyrë shkencore vlajo. Kanë harru kështu. Po bëj daljer, Edhe mi kem arru dhe ata. E pëlqeu shumë kjo haluq. Titull këngë fantastik. E përdori shumë më të që një 5 vjetë, ku më zbulu si lap. Jo, më do njerëzve që janë ma interesant, të më haluq koke. Edhe titull romani mund t'ishte shumë e bukur. Unë e kam një gruja halucinante, të se dhja edhe isha shumë haluq. Një roman tjetër e kam Tutori. E kam për gjithë dijen e botës, edhe gjithë politika Tutori. Një roman... Qka i bjen Tutori, mos, më falë? Për shembull, ti do me mësu diçka aty në kompjuter tutorial. Është ai që të instrukton. Tutorial. Që ta thën qafën. Okej, anglisht. Që ti kujton se bët një mënë, ai të çon aty që... Kustu? Ai ta thën qafën. Kam një algoritmi për një përndjekur politik. Kam pas shumë mik, do me thonë, ai kishe marrë shkollat jashtë e kështu që në kohën e Zogut, kupton? Ishte gjigante, një njofta vonë, pa, unë isha kalamar, po një njofta. Edhe ka titullin Algoritmi, më duket. Po, zoti, algoritmi ki libër që ke bo. Jo, tregime, se kam tregime ti kam shumë speciale. Edhe flas për këtë gjeni të një algoritmi një tjerë zakonshëm, edhe një algoritëm një butësie të rrallë që përfundojnë në burg. Pra që kështë marrë shkollat dhe përfundojnë në burg. Dhe unë nuk e kuptoja si është e mundur që të reduktohet Njëriu që shkojnë shkollë, po më fastë. Tjetë një gjë kaq brillante, kashmir, njeri kashmir, më ndafsh, ai shkojnë në burg. Edhe kur doli them, ai ishte i lumtur që të rinjt e varfër tjerë shkonin në Europë, shkolloheshin. Dhe unë çuditesha se ai hiku, ai hiku dukur mos hedhur asnjë dyshim mbi algoritmin e tij. Me gjithë dënimet dhe represionet. Ky gëzoi që ato vazhdonin të merrnin këtë dhe hiku thash pa e vënë asnjëherë në dyshim ky njeri gjigant. Do sa kjo është merita. Pa e vënë asnjëherë në dyshim algoritmin. To do i lexoj gjithë ato që ke boti. Krej do i lexoj kështu. Polderski, do... Kam bërë shumë, jam shkollu vonë, sepse do isha edhe në Shqipëria u hapë vonë. Jam shkollu me shkolla në Evropë dhe kam su këto ligjet e formës, kuptimin si konstruksion, se kuptimi një konstruksion është. Mund t'jetë dhe emocioni një konstruksion, po i kuptimin si konstruksion. Ka, sa e feli, jo. Edhe ka, nuk është e kam shumë ka. Se duhet që të shkrush, nuk duhet vetëm ko, duhet dhe pak jetë. Po, për me. Duhet dhe që jetë. Po, se me përjetu, po. Në këtë fush, jemi që i këbojnë. Na knaqe mosh. Qfar mosh e ku pyt ti për mosh? Kështu që, nejse. Unë jam një shtëpijake e përjetshme. Me pap, si quhet, me pap natë në tru. Haluq? Jo, e kam kalu flasën e haluqit. Pro. Pap natë në tru kam. Me zi presë, kam thonë një orës tjerë që visha të vrapo, ajo, me një kafe, ku po vrapon, kam takime Mosametin, thash, mos ma këve se vdisha. Është kënajsi në jam e nejt me vetën shumë. Po, la sa interesanta. Shumë është kënajsi. E njef vetën, no? Jo sa e njef, po ajo merë stimuj dhe nga hapësira. Ti, do me thonë, nuk të hy dikush midis, kupton? Je ti, hapësira, e fillon një këshu, ka pas qenë një francez, frëngjirës jam kanë ndimu shumë, për këto trillet e vogla, se është gjuhë trilli. Ka pas qenë një francez, po, ky, në gjitha këto luftërat që bëheshin, ndrojshin regjimet ky, nga që ishte njëri urt,
E dojshin gjithë regjimet, sepse ishte njëri me dije dhe i qetë, e si botoj veprat e vetë asnjëherë. Ky ka shkruajt në 10 volume jeta interiore, jeta mrena. Dhe kur bëhej revolucioni francez që po digjej Parisi e këto, ky shkonte ke prifte dhe pyeste, padre, çfarë është kjo mua, kështë por, çfarë është kjo mua, si them mu. Po, mua, po. Që unë mbaj. Këtë kishte problem. Bota digje, ky kishte hallin çfarë është kjo mu që unë mbaj. Shumë krave. Prifti të i thonë. Ty. Frëngjishtja është magjike. Shumë e fill. Po përqepe shumë atë haluç ma ke bo ditën, kapuç. Në atë haluç ma ke bo kapuç për zotin. Se dje, e di që nga thonë ku? Nga thonë killer papages. Më tha mu. Më tha ky, haluçi. Po. Killer papages, më tha. Killer papages? Po. Po të shi unë bëj killing, po nego. Në qofë se të bëj breakdown, nego, që të bëj unë tash? Që të bëj unë? Edhe erdi këtu, tha, e gjeti ti, tha. E gjete për kësysin. E gjete. Gjobës. Me dit me full me ty, mos. Po ja, ka që ishte gjithë aji brumi që do e punojmë, se që do bëjmë tjetër? 5-6 ide, 10 ide, edhe bëjmë i gjë. Pastaj nuk e di ku shkojmë. Edhe për publik. Joking. Qoshkën se sarë që mbajnë në shpirë dhe po e ndajnë, gara vazhdon. Kot. Nuk është garë, është garë për para, tërë. Stilolapsin e gjetën, punojmë. E di pse, se për ditë ka kështu orare, ose çdo javë ka nga një spektakël, vinë mikrofonat dhe ne i bëjmë 1-2 këngë i këndojmë. Dhe tani unë kam këndu në të thatë. Jam lutë këti për të bërë në kështu. Jam lutë për të bërë. Ja, thosë, unë kam atë individualitetin tim, nuk u përzi ky fare, ky snafi. Por, më thamë, ke bot dom të madhë me këtë këngën, rruga ishte gropa, dhe këtë tha do të ta bëj unë sa këtë këngën. Dhe më kërkoj $10 për këtë këngën. 10 euro mi ka kërku për këtë këngën. Zamre, sa e qarti. Mirë. Unë thash, po më kërkon e të putur, përfitoj të onë. Dhe që $10 që s'kam qenë si qërti. O që është e paske, mrekullueshme. Faleminderit mot. Po zëri jote është një çudi. Ku hyn si kështu, si kolon zanore zëri jote, në çfarë frekuencë është, në çfarë? Ke studiuar një herë? Kur se kum studiu mos. Po ti që ka i van fare. Kjo është një fenomen që gjeti, vetëm zëri jote është, nuk e di se çfarë është. Po si më shku kështu mi vetas, qysh e kam as. Po dashka. Është shumë i çudit. Qenke, po. Ua, po kjo është çudi e madhe kjo. Se ti i ke këto gjëra në përbërë, unë si kam. Jo, performaj, non stop. Na pra, unë si kam. Unë shkoj jap mësim. Jap mësim, merr me komente Po libre. s'ka gjona ashta, unë kisha pas qef mi pas sene që i kiti. Kam pas gjithmonë qef jetën... Kam pas gjithmonë qef... Shumë e fill kesh. Kam pas gjithmonë qef jetën domestike dhe një person që tjetë aty në afër. E du një byth njeriu në përshpi, gjithmonë, një frym, një... Dhe tjetë, s'ka gjë, po tjetë dikush aty rrotull. Ndërsa gjeta i të smur që s'ka ku t'hije, po më lujti me mëse shumë i smur. Dhe kështu. Se burrat kanë, më tha njona, po ti tha me atë që s'hecën je, se hecën a i bo, herë hecën, herë se. Thash, po ty që t'hec burri, thash, unë s'po i kap dot, do e ke me remote control dhe gjithë. Kjo shqyqyrë që... Nejse. Nejse, o knaqëm, Po ma ndreqe edhe mu në jo vetëm aq, po të hodha këtë që të fillojmë të konceptojmë diçka. Po, të bojna diçka, po dhe. Në këtë element. Qa është shumë mirë, tha jena të Gjë full e për parë bëjmë muzikë. këtë këngën e fermës. Po. Gara vazhdon. Të parën. Të parën që po. Që t'i bëjmë diçka dhe Po, fermës që t'ngelet. normal, që t'ngelet. Po. Fix, pra. Silolapsin e kam kur t'ke shkollën në Ilçi. Kur Flasim e nesër. kem shef? Po, e kam qenë. Qa është? E, më ke thënë, i sa palë syze ke nga ato ti? Nga ato syzet, nga i kompleti që kishe, ke komplet tjetër, syzesh? Po, i kom 2-3. Do t'i rush gjithë vetëm për vete, për spektaklet e ndryshme. Falenderit që më po I gjithë. kam profesionale, i thuj, dhe i kam me firmë, nuk I po kam dhja. për veti. I kam me firmë, jo, i kam të grupit, i thuj, nuk ka. I kam patenti, i thuj. Se ti hipin këtu samë. Uf, ti marri, unë se di ku kam shapkat e mija, gjithë ditën ati hedhë me shapkat e mija. Shumë mirë që në përgatit. Jo, mos i dorëzo. Ato se pasaj nuk ke identitet. Se mund sa të pashë, hika. Hikën gjithë. Ha?
Faleminderit King. Shumë faleminderit. Qa bozi? Ndryshove look, ë? Një konspiracion të vogël muzikor. Po, jena të bëjnë muzikë. Ja dash, nuk e di ku t'ja vash si relapsin unë nga... Jo, në kopën kemi pashkry. Si ke shkruar? Ja dash, dale si quhet ajo, që ka qeshën me marsh. Unë kam 2 kështu për dëshira. Unë Liria kam dy fala dëshira. dëshirat e mia, ja fala. Unë kam 6. Po, 3 bëj erotike dhe 3 bëj erotike në kuptimin dëshira erotike. Dëshirë mirë të fjalës. Dëshirë mirë fjalës, jo erotike Njëra nga nuk është ato dhe pornografi. erotike është shopping. Si misi? Kanë ashtu siç më bëje këtë. Dëgjoj, ti djalin Ajo bar ka na marginin ke e komplikuar një çik si do. 3 bëj thamë erotike, edhe 3 bëj Erotike jep një shembull, që mos ta keq kupton ata. Ua shpirt, më një budalla. kam dëshirë të Po sa tjetrës, më fal mua se zonte ti mbushta, edhe më tha, unë s'po mbush për vete. Po i mbush unë? Jo, s'ma fali një gjë që është e falur. Pashi ishte nuk ishte në Terezi, të gjë, ti mund ta bësh edhe këtë. Nga Me edhe të mirë. Që të bëhesh e lumtur. kam dëshirë të Inshallah mos e smir cigare. asistentja. Unë kam marrë sot pas 5 paketa cigare vetëm për shokët. Se unë s'pi dua. Ti pi? Spilo. Dua të pi në i gjë, kam nevojë, të pi diçka. Po i fikoj jashtë kam shumë gjëra. Ai fikoj fer jashtë kam shumë gjëra. Djalin bar, ti na ke komplikuar disa gjëra. Kemi prapë ti. Tani, kemi gjanë se ke ardhë shumë pozitiv me buzëqeshje, me sportivitet, me alegri, me këtë lloj... Kjo e ka bërë ditën e vete, di qa i ka thonë ati Lady Gagës, haluq. Po më lepra t'ja që janë zjera vashavar, se po më dëgjoj dhe gjithashtu ti. Unë tani, më vjen torta dhe ti, më vjen që të pres një fetë dhe të them gëzuar, ti direkt, njësoj. Po më ka pëlqyer shumë Po, ai hajde këtu afro me. Se unë të afrova në një mënyrë shumë naturale. Pytem ata. Më fal Dhe krye Po dhe me fjalë, e pe çfarë bëra, u afrova dhe pa e parë, thitha vëmendjen e kësaj. Mjellma, tani, gjuetari është një. Tani na erdhi dhe një tjetër. Se ka pak, duhet me ja shpjegu fri fillimin. Se ne po bëjshim për muzikën dhe Shërin. Jo në do mjellë më Tonë shërja, Këtu tani, ose do vriten, ose mjellmës do shtikin pupla, do shqitet. Dua ta mësoj dhe unë të kërcej mjelmën. Se më rrotullohem. Mund të ta mësoj dhe unë të kërcej mjelmën. Më ke krijuar një problem drame. Unë po shkruar një dramë. Kishte për shumë bukur se pash Një dramë gjuetie, një dramë dashurie. shumë kështu sensual. Kishte një lloj intrige brenda, por kishte edhe shumë dashuri. Dhe ne kemi krijuar atë që në këtë ferm kafshërore, shtazore, të mrekullueshme, në kuptimin identik të fjalës, është dhëmputhja e parë në më pak se në 10 ditë në një reality. Puthje skenike. Puthje skenike, tani, puthje skenike. Me